a petloja për Monteron, në kraun e majt, kros i Mersinit, dryjnë atje me kok, shtat larti, faje, por topi ka përfunduar në rjet, u duk pra se topi do të dilte jashtë. Në golu, në sekuencia desh livre, diretu, aos 87 minutos, Batista Faye marcou o tão almejado golo para a formação da casa, premiando a exibição dos seus companheiros com este golaço. 1-1 foi o resultado final. Polícias e militares repartiram pontos na jornada 15. A sequência da jogada. Batiste fez o empate no Municipal 25 de Abril. Me topin e gjatë, ka ndryrë atje Reginaldo, janë përsëri gjokastritët, Faye hapet lojën kraun e majtë, vepron bukur Montero, gjithë një Faye ka dalë për balë portierit, ka gjuajtur shtyll jashtë. E minuta e parë, luftotari pranë golë. Um igual cruzamento de Luís Carlos e Batiste de cabeça a empatar as contas. Logo a abrir a partida, Bruno Paixão considerou grande um igual com a assinatura do senegalês. Segundo cartão amarelo a Duarte. Empatam.